Bërë që disa prej tyre të jenë këtu që në orën 15, rreth 6 orë para se të nisë sfida. Gjithsesi, ne do t'a pyesim fillimisht se si ju duket atmosfera në praktikë të kësaj ndeshje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Atmosfera është shumë e bukur dhe jam shumë i gëzuar që më në fund kemi një stadium dënjitos për të luajtur kombëtarët më dha si Franca apo gjitha kombëtarët e botërorë që mund të vinë këtu të lozin futboll. Dhe më në fund kemi një stadium shumë bukur. Shumë tifoz kanë ardhur nga rrethet, nga Trevet, ju jeni këtu në Tiranë apo? Unë kam ardhur dje nga Gjermania, enkas për këtë ndeshje, sepse unë jam një apasionant i madh i futbollit dhe më pëlqen shumë futbolli. Kombëtarin kur i ka mundësitë nga të gjitha anët të ndjek dhe jam tifoz i përhershëm. Njef ndonjë nga shokët apo miqtë tuaj të cilët ka bërë pikërisht këtë rrugë siç keni bërë edhe ju nga Gjermania për të ardhur për të ndjekur nga afër këtë ndeshje, e cila në fakt vlen të theksohet se nuk vlen për kualifikimin, por më shumë është interesi për stadiumin apo edhe për kombëtarën e Francës. Tani interesi është për kombëtarën tonë, sepse për kombëtarën e Francës, po të kishim interes për kombëtarën e Francës, do shkonim në Francë ta ndiqim. Është tamam për kombëtarën tonë dhe jemi kënaqur që jemi shqiptar. Ke udhëtuar vetëm për të ardhur këtu? Po, vetëm. Shumë faleminderit. Lutem. Ina, shpresoj që në lidhje